Lajza, u kthea sërish me një tjetër video, kësara dhe duat ju propozoj këtë make-up, i cili është frymëzuar aktores e njohur Kristen Stewart, me këto tonet kafe, vishnje. Më pëlqeu ky look pak sa agresiv, punk, por edhe në të njëjtën kohë seksi, kështu që mendova ta realizoj. Unë shpresoj t'ju pëlqej dhe lutem me shikimin e videos. Pas aplikimit të balsamit të buzëve, që ngjan si mjalt, por nuk është, është një balsam buzësh, vazhdojmë me aplikimin e primerit që ndihmon në minimizimin e imperfeksioneve, pra në neutralizimin e tonit të lëkurës, dhe më pas aplikoj fondotintën. Në këtë rast kam aplikuar fondotintën e Rihanna's Fenty Beauty. Nuk ka nevojë për aplikimin e pudrës më mbas, përveç te zona e syve. Është një fondotint me mbulim mesatar dhe të lartë, varet domethënë nëse i vë dhe një shtresë sipër dhe atëherë bëhet më shumë full coverage. Pastaj kaloj me aplikimin e korektorit në zonën e syve dhe aty domethënë ku dua më shumë mbulim ose më shumë ndriçim. Siç e shihni, po aplikoj me pudrën domethënë vetëm tek zona T dhe poshtë syve. Vizatoj vetëllë, dhe më thëmë, i bëj pak më të trashka, sepse kemi ngelur me vetëllat e 97, si që sëmë gjithmonë. Pra me një penel, diagonal, vazhdoj dhe më thëmë dhe i apfor. Kalojmë tek zona e syve, aplikoj më përpare dhe më thëmë primerin për sytë dhe më pas vazhdoj të aplikoj në gjyrat. Në fillim aplikoj ngjyrat e lehta, tek e kafja, ngjyra karamel, pastaj tek kafja më e ndezur dhe po, këtu harrova domethënë të aplikoja pak pudër tek zona e syve në mënyrë që mos të domethënë në mënyrë që kur të bjerë kur të bjen tonet e syve mos më prishin make-upin. Dhe make-upi, dhe më thënë, si që thash, është një make-up i bazuar në tonet e ngrohta dhe vishnje. Mos u bëni më rakë të jeni precize, sepse, si që shikoni edhe unë nuk jam, paka shumë vendosë, dhe më thënë, të bëj një truk shumë të sfumuar dhe të stërgjatur. Pasaj me një penel tjetër më të shesht, aplikoj ngjyrat më të ndezura. Dhe më pas marrë një penel më të vogël në mënyrë që të theksoj, dhe më thënë, konturet e syret, më të themi. Tani më falim për gjithë të egzaltim, por me zi po prisa ta përdora këtë palet dhe është hera parë që po e përdor, pra në këtë video. Përshkoj të marrë këtë ngjyrën pearlescente dhe po aplikoj në qëndër të qëpallës dhe aty ku lonton syrë për t'i dhënë më shumë ndriçim. Kur i aplikon, do të thonë, pa e lagur penelin, nuk është se janë shumë të pigmentuara, më të thëmë të drejtën. Tjetër gjë që bura re, është se është më mirë t'i aplikosh, do të thonë, këto ngjyrat me gisht, sepse dalin më shumë të pigmentuara, nuk e di pse, por dalin më shumë të pigmentuara. Tani, brënda syrit, aplikoj një laps të zi, pra në rrimën e poshtme dhe të sipërme. Dhe më pas përfundoj make-upin e syve duke aplikuar maskarën. Tani heq pudrën e tepërt poshtë syve dhe filloj me konturimin e fytyrës, duke filluar nga bronzeri, blushi dhe highlighteri. Përsa i përket highlighterit, kam rënë në dashuri me këto highlighterin e Catrice, sepse është një highlighter në gel, dhe mund të përdorëse si për pudrës edhe poshtë pudrës, dhe më thënë si bazë. Të lë një shkëlqim natural shumë të bukur, duhet të provoni.
Tani është rada e buzëve, edhe në këtë rast, mezi po prisa ta përdorja për herë të parë buzëkushin e Chanel. Se mbaj mend tani për tani se si e quajnë, por është një e kuqe me të vërtet vajza e shihni vetë, s'ka nevojë për fjalë. Më pëlqen jashtë masë shumë. Tani luku mund të quhet i përfunduar, por unë nuk isha e kënaqur. Si gjithmonë dua diçka, domethënë më shumë, dua diçka më shumë që të kombinoheshe me sytë dhe vazhdoja domethënë të aplikoja sipër një ngjyrë më të errët buzëkuqi nga paleta domethënë Evise, palete Urban Decay dhe siç e shihni është një ngjyrë shumë shumë e errët që pak a shumë shkon domethënë me ngjyrën e syve. Unë mendoj se setting spray për të fiksuar paksa make-upin dhe mendoj se mbaruam, si që shihni edhe vet. Vaza, ky është looku final. Vendosa të mbaj konturet paksa soft në mënyrë që të rezaltoj make-upin natyrisht. I shpresoj të ketë pëlqyer. Dhe kaq. Shihemi në video të radhës.